Jam këtu është vetëm ajo tani, tani ta ti si vetëm. Jemi vetëm. Ka problem gjithsesi. Jemi vetëm. Gjithsesi. Ah, s'ta ka qit ty. Se do me kujtu fëmijët e mi. Un mund t'i kujtoj fëmijët e mi, po përmendesh ti çanone je, ky është ofendim. Ky është ofendim. Dhe burri çfarë? Ky është ofendim. Po ne nuk e ke ti të drejtën, më thon mua nuk je burr. Ska nuk e ke burr. Nuk ka burr. Nuk ke nevojë më mund të ku për burrni, nuk e di ti burrin ta. Ti ke nevojë. Po ka për mua burrni, po më ofendon. Ska punë me fëmijët tuaj. Nuk ke nevojë, nuk më nje gocë dashur, kështu që mos mos tuaj nuk je burr. Ti nuk je kërkush. Ti ofendimet këtu i ke pas me gjithë banorët pothuajse. Jo gjithë, po me disa. Suada, kush ti ka përmend fëmit? Hajre, dini vazhdimisht! Ka të ka thonë? Qanone jetë ti? Për shembul, kësë është provokim. Nuk mund dalu nga vetja ku më përmenon dy fëmit. Unë përbëj sakrifit që jam tu në këte moment. Përbëj sakrifit. E të më thosh mu ti qanone jetë, kush ta jetë drejten? Nuk është provokim ty? Nuk mund dalu nga vetja? A ka provokim atë mu? Para se gjithë është banor të dashër. Të gjithë prej jush keni ardhë me vetë dëshirë. Bravo. Nuk ka nevojë tjertë me ta di ty për sakrificën që te e bën për vetën tonë dhe e për kanë e bën jashtë. Se cili, na kemi respekt për se cilin për i banorëve aty, po se cili prej jush e keni në qëllëm se për çka jeni ardhë aty. Dikush, t'lutem Suada, jam të folë, t'lutem Suada. Në është ati ke hi për fëmijët e tu, për një tardhme matë mirë për fëmijët e tu. Dikush jenë për nanën e babën e vetë, dikush jenë për motrën e vlaun, dikush jenë për vetën e vetë, se cili ka qëllimet e vetë aty mrenda. S'kemi nevoj tash me i përmend këto sene. Së është nevoja së më të rëgojë i qanone. T'lutem, japim pjallën Antigonës. Suada, t'lutem, vetëm pak. Banor, ju jeni aty 14 banor sonte, aktualisht. Prej 14 banorve që jeni brenda, 7 jeni prind. 7 prej juve aty jeni prind. Shumë e vërtetë. Kështu që nuk gjysa, ju jeni prind. Vetëm 2 prej 7-ve janë në martesë. Njerëz, ku po shkon shoqënia jonë? Unë ju kisha lutë me reflektu pak ma thellë, edhe pak ma gjatë. Analizën për këtë rast do të japi në fund. Në rregull, Ante, faleminderit. Dash? Po thjesht në analizat për Ilana dhe më në fund për këtë rastin, kështu që s'kam kurrë më shtu diçka, po ndëgjoj. Mirë. Hajde, banor, pra, kush pat me thonë diçka? Unë, kështu me thonë që nëse është e kapë, mas peshqirat, ti kësha bo apel kush ka mundësi një lavatri që mi e, së përdi që me thonë tjetër. Shumë pa lidhë, pa kuptim. Ti është... Ardisa banë veç pak? Po, dine, sigurisht. Unë e jam i vetëmi që tu që e kom thonë edhe e thomë deri në fund, unë e jam i vetëmi person që prekëm për si cilin rast, që prekët me familje dhe do prekëm gjithmonë. Por, nëse më preket mu mas pari fëmija dhe familja, do dalë në mbrojtjen time. Edhe nëse kjo fillon të ankohen me ofendime që mi ka bo mu, edhe disa banorve të tjerë, që t'janë njëtat ofendime që mu ka përsërit mu dhe ja përsërit të tjetrit, atër une s'kam qka me i dalë më kësajna në kra. Se nuk i dalë, une nuk i dalë asë një personi që ofendonë. Kjo mu më ka ofendu, më ka përmend senet, qës më ka përmend senet këqia, më ka thonë e kelon qikën që në ashtë të zdolin që i thonë të rështë. Absolutisht, absolutisht. Kështë është, ajo të kalon, ke thonë të kalon, ura se nuk je. Nuk jam i rejta të të përmend. Ma ke thonë, ojësua dhe dashur. Po ma ke thonë, se ma përmend ti, këtin ti që s'jam më mbu, këtin arsyen pëse më kalon. Kur të thuish diçka, rri fjallë, unë i rri fjallë, unë e kuja përmenë, dhe kuja thotë, po, ti ku përmenë. Suada, aja ke përmenë vajzën dinet? Po. Aja ke përmenë sot vajzën dinet? Ka përmenë. S'kam pu me gosë në vetë, nuk jam ty unë a edin. Suada, kujdes Suada, se edin të qysh dalish nga vetja. Tri levizje i bëja dhe dalish pi vetës, tri levizje, tri fjallë ti thamë edhe dalish. U kry Suada, përfëndoj, ka që kisha... Ju lutem kush ka diçka personale, mos kap një personale, gjithë, se nuk jam unë asë mashtrus, asë ku gjahë unë jam njeri që emocionona, kështu që du me thonë edhe një publikisht, nuk jam të mashtru, nuk jam të aktru, unë thjesht e kam emocionin teme dhe është kjo,
Kush e ka pa, kush e di që është kjo, janë shumë njerëz të trallë që e kanë këta, që luftojnë me këta, që i kanë këto emocione. Nuk jam i vetmi. Prekësh me kujtë mi, prekësh. Normal. Lutem, a mundemi me lënë krejt njerëz që janë jashtë asaj shtëpisë, mos më u përmend më në çdo debat që e bëni. As fëmit, as nana, as baba, as vllau, as motra, as shoku, as shoqja, jeni veç ju atë. Edhe banorët tjerë që ka kanë me ardhë, krejtë që ka ndodhe mranda asaj shpisë mranda aty në mureve. Të lutem mos përmendni njerëz që nuk janë pjesë e këtij formate. Garën e keni nisë vetë, se cili prej jush jeni në mënyrë individuale aty, se cili e keni qëllimin e juj, mos përmendni emra që nuk janë pjesë. Vlim për të gjithë. Edhe diçka. Hajde. Se përmeni ajo opinionistja se arroj dhe emrin falë. Antigona. Antigona. Ta e një shtatë aty dy janë të martuar dhe ku po shkoni. Mune nuk boj pjesë fare këtyre debateve. Nëse si keni pa dhe klipet. Okej. Okay. Ti seleksionoj pak. Ku gjësë kuptova? Nuk e kuptova ason? Nuk e kemi kuptu. Përmeni Antigona tha aty janë shtatë tha. Po? Dhe të martuar do me thënë. E tham përgjësisë, e tham ku po shkoni, tha. Me shtjelë t'yre. Një sekundë më vatë, flasë unë në burë, se ju të blokoni dhe mendimet, do jere, pa. Mu shqy që merë dhjerë radha, edhe jere. Antigona. Nuk ki nevoj, Loli, me majtë mikrofonin, po të dëgjojmë shumë mirë. Okay. Gjova që the, jeni shtatë martuar, aty shumë e vërdet në të shtatë jena, unë jam, dy janë martuar, kurse tjertë nuk e di, po. Janë prend, po. Ku po shkoni? Unë nuk besoj se kam dhënë ai shembull të keq nga jashtë, kam qenë vetëm që e kam mbrojt çdo dhunë këtu ose çdo ofendim, bullizëm, si kanë thonë këto njëri tjetrit, domethënë, kjo me fëmia i me fëmijë. Këto të dy shahen me njëri tjetrin. Edhe më bukur. Nuk e di si ta justifikoj se edhe ky e ofendon kët nga familja dhe kjo nga familja, edhe pastaj duan më u mbrojt. Kaq kisha.